Mimoza Krasniqi kujton kohët me Adelaide në shtëpinë e Big Brother. Adelaida Xhamani, një nga ish banoret më të komentuara të Big Brother, ndroi jetë ditën e djeshme shkak i një aresti kardiak. Mesazhet prekse dhe ngushëllimet drejtuar të ndjerës kanë mbushur plot rrjetet sociale. Gjithashtu dhe ish banorja Mimoza Krasniqi, e cila kishte shumë miqësi me Adelaiden brenda shtëpisë, ka kujtuar kohët me të në Big Brother 2 nëpërmjet një postimi në Facebook. Më shokoi ky lajm, nuk e besoj dot sa e pa drejt jeta u tregua me ty. Sa kujtime kishim bashk, sa ditë të bukura kaluam bashk. U prefsh në paqe e bukura Adelaide. Do më mungosh. Shkruan Mimoza teksa ka postuar një foto ku shfaqet me Adelaiden gjatë qëndrimit në Big Brother.